Presidenti sirian Ahmed El Shara është një nga 5 figurat që ka pushtuar kopertinat gjatë vitit 2025. Një ish luftëtar i njohur me novkën Abu Mohamed El Jaulani, tani në president të Sirisë. Ahmed El Shara ka bërë një ndryshim të jashtëzakonshëm, që kurse sundimtari i kahmëtshëm Bashar Assad u rrëzua nga pushteti. Me 8 dhjetor të vitit 2024, Ahmed El Shara hyri në Damask, pasi udhëheqi ofenzive në rrëfeshme të aleancës së tij nga bastioni i tyre në veriperëndim të Sirisë, duke i dhënë fund luftës civile që zgjati afër 14 vite. Shara u vendos në pallatin presidencial, ku Asadi, i cili u arratis në Rusi, dhe dinastia e familjes së tij sunduan për dekada. Shara e mbërtheu shpejt pushtetin. Ai u emërua president për një periudhë kalimtare 5 vjeçare dhe formoi një qeveri në të cilën aleatët e tij mbajnë postë të kyç. Megjithse disa pjesë të vendit mbeten ende jashtë kontrollit të tyre. Shtetet e Gjirit, aleati kryesor Turqia dhe Franca, janë ndër vendet që e kanë pritur Sharën, i cili u drejtua Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në shtator. Vizita e tij në shtëpinë e Bardh në nëntor ishte njohja kulmore për një njeri, për të cilin dikur jepej shpërblim prej $10 milion për ta kapur.